që donja ndoshta t'ju thonja 2-3 fjalë për dy tema shumë të rëndësishme. E para në lidhje me frikën. Sepse shumë njerëz në situata të vështira mund të trëmben. Mund trëmben vetë, mund trëmben nga fjalë që dëgjojnë vazhdimisht, sepse në raste të tilla ka me miliona interpretuese, shpjeguese, kritik. Dy gjëra nuk vijnë nga Zoti. Paniku, se thotë frika, edhe neglizhenca. Të dyja janë anët e të njëjtës monedhe. Nëse duhet kemi as frikë, po as duhet të neglizhojmë. Për gjëra që duhet jenë, duhet të ruhemi. Dhe dy thonja që shmangmi t'i bëni tema fetare, ose çështje fetare, gjërat që nuk janë fetare. Më kanë pyetur disa veta, më shpesherë, që më kanë thënë hirësi, si do të vaksinohemi, dhe unë i kam thënë shkoni konsultoni me mjekun. Kur të prishet makina, nuk e sjell tek unë, e çon tek mekaniku. Se po të kesh një problem me zemrën, shko tek kardiologu, sepse kjo nuk është çështje fetare. Është bërë në mënyrë artificiale shpesherë si çështje fetare. Kjo është një çështje mjekësore. Dhe shmanguni edhe nga interpretimet që paraqesin botën si një botë që nuk është Zoti i pranishëm, po vetëm forcat e errëta. Padyshim që ka forcat e errëta. Ka demon, ka çdo gjë. Po fjalën finale në histori e ka Zoti, nuk e kanë ato. As Zoti nuk lejon as veten e tij që të na detyrojnë me forcë për të bërë diçka, po respekton lirinë e çdo individi. Si do lejoj qenie të tjera që të na detyrojnë me forcë në për të bërë diçka? Dera e zemrës nuk hapet nga jashtë, hapet nga brenda. Janë mendimet e gabuara tona, pasionet e ndryshme, ato që i hapin derën që të hynë forcat e errëta. Prandaj mos u trembni nga kjo lloj bote që paraqesin shumë njerëz. Që para 800 vjetësh, një njeri shumë i madh ka thënë këtë fjalë. Kurse qarkullonin këto gjëra, nuk qarkullonin vetëm sot, ka 2000 vjet që qarkullonin. Jo 666, jo këto gjitha gjërat janë pjesë e zbulesës, por nuk është predikimi qëndror i kishës. Predikimi qëndror i kishës është lajmi i mirë. Lajmi që Zoti e mundi vdekje. Ky është predikimi kryesor i kishës. Dashuria dhe dëmshuria për të gjithë. Pjesë e kësajt është dhe ajo, po jo tërë ditën flasësh për këtë. Nëse njerëzit flasin tërë ditën vetëm për demonët, për forcat e errëta, për skenar të ndryshëm, bota e humbat e gëzimin, sikur Zoti nuk është i pranishëm. Prandaj edhe ky njëri i madh thonte këtë fjalë. Kjo doktrinë thotë është mësuar nga demonët. Mëson rreth demonëve dhe të çon tek demonët. Një mendje e mbushur tërë ditën me tilla gjëra fillon të shtrembërohet. E këta njerëz bëhen zemrak, kritikojnë gjithë tjerët, nuk kanë gëzim në jetën e tyre. Prania e Zotit sjell gjithmonë gëzim. Në fjalën finale do ta keni gjithmonë parasysh këtë. E ka Perëndia. Shumë pajisje i ri thonte këtë fjalë. Do isha çmendur, thotë, nga padrejtësitë e kësaj bote, sikur mos ta dinja që fjalën finale ka Zoti. Për Zoti që do vendosin në fund. Dhe zbulesa, libri i zbulesës, Apokalipsi, është një libër shpresë. Nuk është një libër demonologjie. I jep shpresë që në fund fare fitoria i takon Perëndis. Krishterët e parë kështu e lexonin atë, si një libër shpresë. Në përsekutimet e mëdha, në fatkeqësitë e mëdha, Zoti është i pranishëm. Prandaj edhe frika nuk vjen nga Zoti. Shenjti që përfitonim sot në këtë fjalë, kush ka frikë, nuk e ka njohur Perëndin. Sepse Perëndia, siç na thot apostulli, nuk na ka dhënë frymë frike. Dhe frika shumë e madhe është mungesa e besimit. Mirë është që t'i shmangeni këtyre gjëra. Por qëndroni tek lajmi i mirë. Në qoftë se ju do e njihni Krishtin, unë, ju e gjithë tjerët, e njohim vetë që mund të jetë anti. Por nëse nuk njohim Krishtin, nuk do njohim asat tjetrin. Prandaj mjafton që të njohësh Krishtin. Siç ju tregova në kish shkurtimisht atë historinë e Shënjanit, që thotë bëni këtë me feldoni njëri tjetrin dhe keni bërë mjaft. Nëse ne do kemi në zemër dashuri dhe dëmshuri, as i forcë tjetër nuk mund të ndëmtoj.
është e pamundur ajo. Pse kishin fuqi shenjtorët mbi gjithë forcat e errta? Sepse kishin pranishëm Zotin. Dhe ishte Krishti I pranishëm zemrat e tyre. Kjo është detyra jonë. Kjo gjë tjetër është një shtrëmbrim. Siç është një shtrëmbrim dhe neglizhenca. Sepse as duhet të tundojmë Zotin. Vetë Zoti kur e tundoi djalli, që I tha, hidhu thot në maja tempullit, sepse është shkruetur që thot, urdhëroi ngjitë të ti që të mbrojnë, që mos të ndeshi këmbë ambigur, ju përgjigj që është shkruetur që mos të tundoni Perëndin. Zoti na plotëson e nevoja, jo teka. Sepse shpesh herë njerëzit ndoshta mund të kërkojnë teka. Çështje personale të tyre, gjëra që s'kanë si lidhje me shpëtimin. Zoti na shpëton nga nevojat. Kështu që neglizhenca është prapë një sfidë që I bëhet Zotit. Detyra jonë është para çdo vështirësi, pandemie, çfarë mund të jenë, as mos kemi frikë dhe as mos neglizhojmë. Kjo është detyra edhe sjellja e një besimtari që realisht ka Zotin në zemrën e tij. S'mund të ketë frikë. Ndërsa gjërat që përhapin frikë të njerëzit, nuk vinë nga Zoti. Ajo që duhet kemi ne është frikë Perëndie. Edhe ai që ka frikë Perëndie nuk ka frikë asgjë. Duket si paradoks, por kështu është e vërtetë. E këto fjalë nuk janë të mia, janë të shenjtit më të. Kushdo që ka frikë nga Perëndia, nuk ka frikë më nga asgjë tjetër. Ndërsa ne, në ndodhe kundër të shpesherë. Kemi frikë nga gjithë gjërat e tjera, dhe s'kemi frikë nga Perëndia. Ajo që duhet kultivojmë është frika ka shi Perëndisë.